ta bëni një shkollor sa më të bukur, sa më argëtuese dhe kuptohet që dhe me rezultatet në mësim të dalim sa më mirë. Ju falenderoj shumë nga zemra, ju jemi në jokës. Ishte një ide shumë e bukur, faleminderit. Kjo është një klasat më të mira të shkollës. S'po themi më e mira se mos ma mbetë të qefi të tjerë, vetëm si se kujdestare Anila është e mrekullueshme. Ju lutëm që të qëndroni jashtë orarit mësimor, kemi telefonuar edhe prindrit, dhe po, ju presim me shumë dashuri. Në fakt kishim edhe korin e shkollës do të ndonë të himni, po u larguam sepse ne nxënësit lëvizin qik me makina, dhe orarit janë të përcaktuara, po të kishit ardhur si për gjysëm ore në përpara, do da kishim pritjet më të bukur, po si Kosova Shqipë.